Ciao Lalieri, espresso hoje aqui o mensagem de Jamir. Doutor Gonjo, para de salitas. Como o pior tem de opção do que fecha na Chipriti e Toia, um prodígio de esmon eu, se não que di. Po, eu tive caminho de tortura, de tirar um tanto, porque eu me canto de chuva. Um não doutor oi fat, se pse ti não ganhei de tirar os me fat, em poti, me dão vetam por punam. E tu dê-me direito no caminho de não ganhei de pessoa que punam no chum se tu. Mendoj se ai do isha un, po ti ma kalon shumë herë. Të uroj punë të mbarë, të uroj që ti të vazhdosh në këtë udhëtimin tënd, sepse Tirana ka nevojë për ty, e gjithë tiranësit ka nevojë për ty. Të falenderoj shumë, faleminderit që je miku im në rast të parë. Punë të mbarë.